Agencia e mbikëqyrjes policore në kuadër të operacionit Dinarët ka arrestuar në flagrancë dy punonjës policie të pikës kufitare Qafthan, dy doganier dhe tre shtetas për veprën penale, shpërdorim detyre, korrupsion aktiv-pasiv dhe kontraband me mallra të tjera. Në kuadrë të luftës kundër kontrabandës dhe veprimeve abuzive në pikat kufitare nga informacionet e marra në rrugë operative nga AMP Korç në bashkëpunim të ngushtë me strukturat e luftës kundër krimit ekonomik dhe njësin operacionale të drejtorisë vendore të policisë Korç, kapën në flagrancë shtetasit JH, BH dhe FG. Shtetasit e lartë përmendur janë kapur në flagrancë ndërsa udhëtonin me mjete të ndryshme nga shërbimet në hyrje të territorit të Republikës së Shqipërisë, duke transportuar mallra ushqimore të futura kontraband nga pika e kalimit kufitar Qafthan, duke shmangur detyrimet doganore. Në vijim të veprimeve hetimore, rezultoi e provuar se shtetasit e mësipër janë favorizuar kundrejt shumave në para nga punonjës policie në bashkëpunim me punonjësit të doganës me detyrë doganier pranë kësaj pike kufitare. Për sa mësipër nga AMP në bashkëpunim me DVP Korç në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec, u bë arrestimi në flagrancë për veprën penale, shpërdorim detyre, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, parashikuar nga nene 248 dhe 259 të kodit penal për inspektor AH 43 vjeç, ndihmë specialist kontrolor në PKK Qafthan, inspektor FM 38 vjeç, trup shërbimi në PKK Qafthan, VB 53 vjeç me detyrë doganier, pandegës doganore Qafthan, JP 45 vjeç me detyrë doganier, pandegës doganore Qafthan. Po ashtu, në vijim të veprimeve paraprake e timore, u arrestua në flagrancë për veprën penale kontraband me mallra të tjera dhe korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, parashikuar nga nenet 174 dhe 244 të kodit penal shtetasit JH 37 vjeç banues në Librasht, BH 38 vjeç banues në Librasht dhe FG 22 vjeç banues po në Librasht. Nga veprimet hetimore të kryera dhe nga këshyrja e pamjeve filmike, është provuar se punonjësit e policisë të pikës së kalimit kufitar Qafthan në bashkëpunim me punonjësit e doganës me veprimet dhe mos veprimet e tyre në kundërshtim me ligjin dhe kundrejt shpërblimeve në para kanë favorizuar shtetasit e mësipër në kalimin e mallrave kontraband pa kryer procesin e zhdoganimit, në cilësinë e provave materiale janë sekuestruar 3 automjete, 9 aparat celular, sasi vlerash monetare të përfituara në mënyrë të kundraligjme dhe aktiviteti kontrabandës në ambientet e punës, sasi e konsiderueshme e mallrave ushqimor dhe pjetë ndryshme si dhe mallrat të tjera. Materialet i kaluan për veprime të mëtejshme prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec.